Në Belgjika, një makinë bie 4 metra nga rruga në një kanal UG. Flaman bölgesi tronditet nga aksidenti ku një automjet hum kontrollin totalisht befas. Incidenti ndodhi në Vemel, duke bërë që automjeti të përfundoje i përmbysur në kanal. Brykselit fajesi dhe ekipet zjarfikese u shfaken me njëhere, përdoren pagjisqe të posaçme. Si pas raportimeve, shoferim beti i blokuar ndërsa shpetimi kërkoj përpjekjet e medha. Per të ndërhyre, u çmontua porta dhe një shtille e makines gjatë operacionit. Pas ndihme se pare, i plagosuri dërgohet në spital. Hetimet për shkaket vazhdojnë ende.